Rreth viteve 1860, kushtet e vështira të punës bënë që shumë punëtorë në Amerikë të ngriheshin për të drejtat e tyre themelore. Ndër kërkesat që ata kanë pasur ka qenë orari i punës tetor, paga mesatare e garantuar, si dhe sigurimi i mbrojtjes në punë. Këto protesta çuan në nxjerrjen e një ligji që u miratua në 1866 në Illinois. Ndërkohë në Shqipërinë e 2019-s duket sikur koha ka ndaluar. Shqiptarët thonë se nuk i plotësohen as të drejtat themelore në punë. Ata ankohen për kushte të vështira, për paga minimale shumë të ulta, për orarin shtesë të cilët nuk paguhen, si dhe thonë se nuk i paguhen sigurimet shoqërore në shumicën e rasteve. Ne sot do t'ju tregojmë historitë e disa qytetarëve të cilët edhe pse çdo ditë dalin në rrugë për të punuar, asnjëherë nuk janë plotësuar të drejtat si punëtor. Si janë kushtet e punës në cilat jetë? Mizere, s'ka punë, nuk po na lënë bashkia të punojmë. Na kërcënojnë, na mërin veglat, na vendosin gjob, as siguracion, as gjë. Mund të marrë 20-30, maksimumi 50.000 lekë. Në ditë po, shkatrohesh totalisht, punën më heron. Me vegla bëhet fjalë. Ti ke qenë ndonjëherë i siguruar në punë ke punuar? Asnjëherë. Më kam djegme, as siguracion, as gjë. Ti e dëmtuar në punë? Po. Alla, një mujë jam në më punë. Jem se, zakupdoj, nuk ka punë. Tu nuk ka asë një drejtë. Pse drejtë, të zënë, kur punëtoj në shqyzën si shlavër. Në asë djerësë nuk e ja avin që tani në 2019, tjetë rohë ka punëtoj 10-12.000 leka shturë me në gjukurës. Dritë a ujë për paku i qatë delë fundë mujëti. Shqyzën maksimum e ndjesës të ajabë. Për kafshat bugës, punë, 3-15 ditë, mërë 10.000 leka. Ato bileta nuk të dalin dot. Jo të shesh kalamajt ose të mbash familjen të mirën, të keq në spitalin gjithë. Aq mirë janë sa rrugët po rrim në Shqipëri. Aq mirë janë, ku sa kushte. Çfarë arsye kanë fëmijët e tan, ku këta punojnë pa siguracione, punojnë në punë zezë të tëra. Ku to ha, ku to pinë, ku to jetojnë, me çfarë mbajnë familjen? Ti fëmijët i kanë punë? Fëmijët me copa punojnë. Me copa. Janë siguruar plotësisht? Ka na siguracion asgjë. Asi gje nuk ka, së muret fëmija, pa siguracione, pa pun, pa gje. Për faqet zezë, më kejsh nuk ka. Qa të themi më, Diona, gjitha këto janë. Ti ke punuar në njerë i siguruar? Unë, jo, asi e s'kam punuar i siguruar. Ato që punojnë, edhe ato që punojnë, edhe sot ka pas sigurime. Nuk i zbatojnë ato regullet gjitha, edhe ato drejtet e punëtorit nuk jau japin. Rroga minimale është shumë minimale, do me minimalitet që kanë ato punojnë me sakrifis të madhe. Po qatë ngrejt, me nivelin jeti si në kodën e Verogjës, sa më fukarar nuk ngrejt dot. Se do qatë bëjt dot, mojnë të fusin brena, të heqin nga puna. Vajza ime punojnë rroba qepsi. Edhe thot që ka lodhje thot, po në njerë kur do që të mbaroj puna, rrinë me orë të zgjatura, rrinë deri në 5, rrinë deri në 6. Paguhe? Orë të shtesë? S'ma merë mandja, të paguhe. Rroga 260 merë. 260.000 lekë? Po, merë. I mjaftojnë? Po, që mjaftojnë, jo qëraja, jo për të ngrënë. Që të bëjë? Kushtet vështira. Si trajtojt një punëtorë këtu në Shqipëri? Slav, super slav. Edhe ato që janë sigurum që punën me fasonin, që punën me bashkim për hemë punëtorët, që punën me kompanit, janë 0-0 minus. I thotë në punësit, të i marë me mund vlorë, ose nëse si më punë. Shka realiteti, kjo është Shqipëria. Po pra, shka drita punëtorëve, pra në njëse punëtori nuk ka asë një dritë. Kushtet e punëtorëve për faqet zezë, si, që kushtet do me 200.000 lekë rogë mujtë, që kushtet do? 50% janë sigurum, 50% pa sigurum. Që do tjetër? Unë punoj për vetën time, po nuk në alë, sa dalim rrugë, i marrin gjitha. Kushti merë? Bashkia, ku do gjemë të amnive. Ti e di qa është një maj? Po. Qa është? Është dita e gjithve. E ku gjithve? Pse me gjithve në Shqipëri, pse me ata që festojnë? Dita e punëtorë dhe. Të ditën e punëtorë, ti e di qa të drejtë është ka një punëtorë? Po. Qa janë? Ja, pse me të ketë një punë, një diskapë, e të jetoj gjithë, pse me. Se këshu, pëse më dite punëtorve, pëse më do dalin për qefë, pa e që s'punohem, që do bëj? S'ka që të bëj?